Do ndalemi në lajmet të tjera. Një konflikt me thikë mes dy personave ka shkaktuar një viktim në lagjen numër 4 të Durrësit. 40 vjeçari Halil Koka ndërroi jetë rrugës për në spital pasi fqinji i tij lirkoçia e qelloi për vdekje me thikë në zemër. Burime policore konfirmojnë për Euronews Albania se të përfshirët në ngjarjen e rënd janë të skeduar më parë si përdorues të lëndëve narkotike. Të njëjtat burime tregojnë se konflikti që përfundoi në tragjedi këtë të mërkurë ka gjenezën më herët. Viktima dhe autori nuk flisnin prej kohësh për shkak të një borxhi, por sherri për vendin e parkimit ndezi edhe një herë konfliktin gjatë mesditës. Teksa viktima kishte tentuar të largohej në vrapë sipër, është rrëzuar në trotuar dhe ka qenë ky momenti kur autori e ka qelluar me thikë. Disa orë pas ngjarjes, policia ka arritur të arrestojë autorin e vrasjes.